Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesën Valbon. Në lëndën e matematikës, sot do të zhvillojmë një sinëri mësimore, mbledhja dhe zbritja e numrave deri në 10. Rezultatet e të nxënit të lëndës kryen veprimet e mbledhjes dhe zbritjes, si dhe krahason numrat. Përcakton mbledhorin e parë, mbledhorin e dytë, shumën, të zbritshmin, zbritësin dhe ndryshimin e numrave nga 1 deri në 20. Lloji i orës mësimore është zhvillim. Fëmijë të dashur, para se të fillojmë detyrat në libër, do të emërtojmë numrat që marrin pjesë në veprimin e mbledhjes. Ne e dim që veprimin e mbledhjes gjithmonë e paraqesim me simbolin e mbledhjes, i cili është shenja plus. Kemi barazimin 6 plus 4 është e barabart me 10. Pra do të emërtojmë numrat që marrin pjesë në veprimin e mbledhjes. Ju kujtohet si quheshin këta numra, kur kemi veprimin e mbledhjes? Ky ishte mbledhori i parë. Pra në barazimin tonë, numri 6 është mbledhori i parë. Po numri 4? Numri 4 është mbledhori i dytë. Pasi kemi mbledhur mbledhorin e parë dhe mbledhorin e dytë, ne fitojmë shumën. Pra numri 10 është shuma fëmijë. Emërtojmë pastaj numrat që marrin pjesë në veprimin e zbritjes. Ju kujtohet simboli i zbritjes? Natyrisht që po, është shenja minus. Dhe kemi barazimin 10 minus 4 është e barabart me 6. Numri 10 fëmi tregon numrin nga i cili do të zbresim. Dhe ndryshe quajmë i zbritshmi. I zbritshmi. Numri 4 tregon sa do të zbresim, sa do të heqim nga numri 10. Ju kujtohet si quhej numri 4? Numri 4 është zbritësi fëmi. Dhe pasi kemi kryer veprimin e zbritjes, ne çdo herë fitojmë ndryshimin. Pra kemi zbritshmi, zbritësi dhe ndryshimi. 10 minus 4 bëjnë 6. Tani të dashur nxënës, ju ftoj që të hapni librat në Matematika 1A, faqe 96. Jeni gati? Atëherë mund të fillojmë me ushtrimet në libër. Kemi ushtrimin e parë. Pra titulli i njësisë mësimore është mbledhja dhe zbritja e numrave deri në 10. Tek ushtrimi i parë, çfarë kemi të paraqitur këtu? Disa kuajt të bukur apo jo? Kuajt kemi me dy ngjyra, me ngjyrën e bardhë dhe ngjyrë kafe. Sa kuaj kemi me ngjyrë të bardhë? I numrojmë 1, 2, 3, 4, 5, 6 dhe kemi të shkruar 6. Duhet të mbledhim fëmi, kemi shenjen plus, me 4 kuaj me ngjyrë të kaft. Atëherë sa kuaj kemi gjithsej? 6 plus 4, sa bëjmë? I numrojmë kuajt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dhe në katronin e zbrast, shkruaj më shumën 10. Ju lumë të fëmi, po këtu, qëfar kemi të paraqitur? Disa shpend. Kemi pëllumbat e bukur dhe shqiponjën. Atëherë, nga 10 shpendet që kemi, 2 shqiponjat po largohen, po ikin. Sa pëllumba do në ambesin? Atëherë kemi 10 minus 2 shqiponja që po largohen, në mbesin vetëm pëllumba. Por sa në mbesin? E gjetët? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dhe shkruajnë 8. Ju lumë të fëmi. Tani këtu poshtë kemi të paraqitur disa katrorë. Katrorët me ngjyrë të kuqe dhe katrorët me ngjyrë të gjelbër. Ne kemi mbledhje
dhe zbritje në këto detyra. Prandaj në bazë të 4 orëve me ngjyra, do të kryejmë veprimin e mbledhjes dhe veprimin e zbritjes. Le të fillojmë. Në libra tuaja shihni, kemi 8 katror me ngjyrë të kuqe dhe 2 katror me ngjyrë të gjelbër. Sa katror kemi gjithsej? A i numërojmë bashk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemi gjithsej 10 katror. Vazhdojmë tek detyra tjetër. Kemi të paraqitur katrorët me ngjyrë të kuqe. I kemi gjithsej 10 katror. Duhet të zbresim, duhet të heqim. Detyra na thot që duhet të heqim sa katror. Sa katror i kemi me vijën e zezë për mbi fëmi? E shikoni në libra tuaja? Kemi 1, 2, këta 2 katror duhet i heqim. Prandaj shkruajmë 10 minus 2. E keni shkruar në libra tuaja? I zbritshmi është 10, zbritësi 2, sa do të jetë ndryshimi? E gjetët? Ndryshimi është paraqitur me katrorët të cilët nuk kanë vij të zezë për mbi. Ne mund t'i numrojmë dhe të gjejmë rezultatin, edhe pse ne e dim të gjithë sa bëjmë 10 minus 2, sigurisht. I numrojmë bashkë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dhe shkruajmë ndryshimin 8. Ju lumt fëmi. Po këtu e kemi një katror të pangjyrosur. Katrorën pangjyrosur e ngjyrosim me ngjyrën e gjelbër, ashtu që të ndërtojnë katror me dy ngjyra për të kryer veprimin e mbledhjes dhe për të saktësuar barazimin e dhënë. Kemi 9 katrorët me ngjyrë të kuqe. Sa i kemi tash me ngjyrë të gjelbër? E gjetët? Kemi 1 katror të cilët e keni ngjyrosur me ngjyrën e gjelbërt dhe kemi 9 plus 1 është e barabart me 10. Tani vazhdojmë fëmi. Kemi përsëri barazime të cilat duhet i plotësojmë. Duhet i plotësojmë katrorët të zbrast me numrat që mungojnë dhe të fitojmë barazitë të sakta. Këtu kemi katrorin e zbrast i rrethuar me një vi me ngjyrë të kuqe, që do të thot, numrin e katrorve me ngjyrë të kuqe do të shkruajmë këtu. Ndërsa, këtu kemi katrorin e shihni me një ngjyrë të gjelbërt i kufizuar. Numrin e katrorëve me ngjyrë të gjelbërt do të shkruajmë këtu. Dhe këtu do të shkruajmë shumën. Atëheri numrojmë sa kemi. Katror të kuq kemi 1, 2, 3, 4, 5. Pas kemi gjithsej 5 katror me ngjyrë të kuqe. Ju lumë fëmi. I keni plotësuar edhe në libra tuaja, sigurisht. Po katror me ngjyrë të gjelbër, e gjetët sa kemi? Sa janë? Le t'i numërojmë bashkë. 1, 2, 3, 4, 5. Kemi gjithsej 5 katror me ngjyrë të gjelbër. Dhe ne e dim, pa i numruar fare katrorët, që 5 plus 5 bëjnë 10. Dhe plotësojmë katrorin e zbrazët. A mund vazhdojmë? Në rregull, kemi katror të gjithë me ngjyrë të kuqe. Sa i kemi? Detyra thot që kemi 10 katror me ngjyrë të kuqe. Kemi këtu veprimin e zbritjes, fëmi. Keni kujdes. Veprimi i zbritjes do të thot që duhet të heqim katror, jo të shtojmë, të heqim. Po sa duhet të heqim këtu? Le të shohim. 1, 2, 3, 4. Duhet të heqim 4 katror. Atëherë shkruajmë 10 minus 4 dhe gjejmë sa është ndryshimi. Ndryshimi, fëmi, është paraqitur me numrin e katrorve me ngjyrë të kuqe të cilët nuk kanë vij të zezë për mbi. Atëherë kemi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pra ndryshimi është 6 dhe shkruajmë në katronin e zbrazët. Besoj
edhe ju e keni shkruar në libra tuaja. Dhe kemi këtu për sëri 4 orë. Kemi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 të kemi me ngjyrë të kuqe. 4 orët e mbetur, pa ngjyrosur, duhet të ngjyrosi me ngjyrën e gjelbërt. Pra merreni ngjyrën e gjelbërt në dorë dhe kemi 4 katror të cilët duhet të ngjyrosim me ngjyrë të gjelbërt. E ngjyrosim katrorin e parë, katrorin e dytë, e ngjyrosat, kujdes, mos dilni jashtë vijave të katrorëve. Katrorin e tretë, ju lumt, ashtu pra, dhe ngjyrosim edhe katrorin e katërt. Ja kështu sikur mësuesja që ka paraqitur në tabel. Tani mund të plotësojmë barazin. Kemi 6 katroret me ngjyrë të kuqe, plus 4 katroret me ngjyrë të gjelbërt, dhe kemi shumën 10. Ju lumt, fëmijë. Vazhdojmë me ushtrimin e radhës fëmijë. Çfarë kemi të paraqitur tek ju ushtrim? Boshte numerike. Ju kujtohet në orën e kaluar në lëndën e matematikës, kemi folur për paraqitjen e numrave në boshte numerik. Dhe aty kemi thënë që ne në boshte numerik mund të kryen veprimin e mbledhjes dhe veprimin e zbritjes fëmijë. Mirë po si e dallonim? Ju kujtohet? Sigurisht po. Me anë të shigjetave. Nëse shigjeta shkon në anën e djathtë të boshtit numerik, ne kryejmë veprimin e mbledhjes fëmijë. Ndërsa, kur shigjeta shkon në anën e majtë të boshtit numerik, ne kryejmë veprimin e zbritjes fëmijë. Tani le të shohim tek ushtrimi ynë, ushtrimi numër 2 në faqe 96 në librin Matematika 1A. Kemi boshti numerik me numrat nga 0 deri në 10. Ku fillon dhe ku mbaron shigjeta? Shigjeta fillon tek numri 2 dhe mbaron tek numri 10. Mirë po, në mbledhorin e pare kemi. Mbledhori 2 është i paraqitur përmes njësive të cilat i ka kaluar shigjeta nga numri 2 deri tek numri 10. Do të thotë, duhet të numrojmë njësit që i ka kaluar shigjeta duke shkuar në anën e djathtë të boshtit numerik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 njësi. Do të thotë këtu shkruajmë 2 plus 8 fëmijë. Edhe poshtë e plotësojmë katrorin e zbrazt, ashtu që ndërtojmë barazin e sakt. 2 plus 8 bëjnë 10. Ju kujtohen emrat e numrave kur kemi veprim të mbledhjes? A e mërtojmë edhe njëherë bashkë? Mbledhori parë plus mbledhori dytë është e barabartë me shumë fëmijë. Ju lumë fëmijë të dashur. Po këtu çfarë kemi? Kemi përsëri një bosh numerik dhe një shigjet e cila po shkon në anën e djathtë të boshtit numerik. Shigjeta ka nisur, është nisur tek numri 6 dhe ka arritur tek numri 10 fëmijë. Do të thotë kemi veprim të mbledhjes. Mirë po, sa njësi ka kaluar shigjeta nga numri 6 tek numri 10 fëmijë? Le të shohim. 1, 2, 3, 4. 4 njësi. Atëherë kemi kryer veprimin e mbledhjes plus 4. 6 plus 4 është e barabartë me 10. Besoj e keni plotësuar edhe ju në libra tuaja. Mund të vazhdojmë tani me ushtrimet poshtë. Jeni gati? Jam e sigur që po. Tani kemi përsëri një bosh numerik, por kemi shigjetën me ngjyrën e gjelbërt fëmijë. Dhe shigjeta ka ndërruar kahjen tani.
Ajo po shkon në anën e majt të boshtit numerik, që do të thot, ne do të kryem veprimin e zbritjes fëmi. Shigjeta është nisur nga numri 10 dhe ka rritur tek numri 5. Në barazimin poshtë, numri 10 është i zbritshmi. Numri 5 është ndryshimi. Neve na mungon, çfarë na mungon? Ju kujtohet? Zbritësi fëmi. Na mungon zbritësi. Duhet ta gjejmë në bazë të rrugës që ka kaluar shigjeta, të gjejmë sa do të jetë zbritësi. Sa njësi ka kaluar shigjeta nga numri 10 deri tek numri 5. Numërojmë bashk 1, 2, 3, 4, 5. 5 njësi, prandaj shkruajmë minus 5. E plotësojmë edhe barazim poshtë. 10 minus 5 bëjnë 5 fëmi. E keni plotësuar në libra tuaja? Mirë, tani mund të vazhdojmë edhe me boshtin numerik në anën e djathtë. Kemi boshti numerik. I lexojmë bashkë numrat. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ku është nisur dhe ku ka përfunduar rrugëtimin e saj shigjeta fëmi? Shikojeni me vëmendje. Shigjeta pra është nisur tek numri 10, dhe ka arritur tek numri 3. Në barazimin poshtë, numri 10 është i zbritshmi, numri 3 është ndryshimi. Për sëri fëmi, na mungon zbritësi. Le ta gjejmë bashkë sa është zbritësi në këtë barazim. Shigjeta nga numri 10 deri tek numri 3 ka kaluar disa njësi. Sa njësi ka kaluar ajo? E gjetët? Pa provojni pak ta gjeni vetë, pa ndihme në mësuesës. Sa njësi i ka kaluar shigjeta nga numri 10 deri tek numri 3? E gjetët? Jam e sigur që të gjithë tani e keni shkruar minus 7 fëmi, ju lumt, pra i ka kaluar 7 njësi dhe ne plotësojmë zbritësin, tek barazimi poshtë dhe kemi fituar një barazit të sakt. 10 minus 7 është e barabart me 3. Tani vazhdojmë me ushtrimin e radhës fëmi. Çfarë janë këto? 6 këndësha. 6 këndësha me ngjyrë të kuqe dhe me ngjyrë të kaltër fëmi. Dhe pastaj me ndihmën e 6 këndëshave, ne do të ndërtojmë barazi me veprimin e mbledhjes dhe veprimin e zbritjes. Tani fëmi, numërojmë 6 këndshat me ngjyrë të kuqe. Jeni gati? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemi gjithsej 6 këndësha me ngjyrë të kuqe. Dhe ja ku e kemi të paraqitur bledhorin e parë, numrin 6. Plus, i numrojmë sa kemi 6 këndësha me ngjyrë të kaltër. 1, 2, 3, 4, 4 fëmi, kemi 4. Duhet të gjejmë sa janë gjithsej. Sa 6 këndësha e kemi me ngjyrë të kuqe, plus 6 këndëshat me ngjyrë të kaltër. I numrojmë bashk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pas kemi gjithsej, 10, 6 këndësh dhe plotësojmë barazin. Kemi pasur të shkruar 2 mbledhorët dhe kemi gjetur shumën 10. Tani këtu çfarë kemi bërë? Çfarë kemi? Mbledhorëve u kemi ndëruar vendet. Kemi së pari mbledhorin numër 4 dhe pastaj mbledhorin 6. Çfarë do t'i ndodh shumës? I numrojmë edhe njëherë
gjashtëkëndshat me ngjyrë të kaltër. 1, 2, 3, 4. Kemi 4 gjashtëkëndsha me ngjyrë të kaltër. Pastaj kemi gjashtëkëndshat me ngjyrë të kuqe. Le t'i numrojmë bashk. Jeni gati? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemi gjithsej 6 gjashtëkëndësha me ngjyrë të kuqe. Sa është shuma? A ka ndryshuar shuma nëse mbledhorëve u kemi ndryruar vendet? Le të numrojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shuma ka mbetur e njëjtë, sepse ne e dim se dhe nëse mbledhorëve u ndryrojmë vendet, shuma mbetet e njëjtë. Tani çfar kemi? Nga 10 gjashtëkëndëshat, do të duhet të largojmë gjashtëkëndëshat me ngjyrë të kaltër. Nëse largojmë gjashtëkëndëshat me ngjyrë të kaltër, fëmijë, çfar na mbetet? Na mbesin gjashtëkëndëshat me ngjyrë të kuqe. Atëherë, sa gjashtëkëndësha i kishim me ngjyrë të kuqe? Ju kujtohet? Kemi 6 gjashtëkëndësha me ngjyrë të kuqe, fëmijë. Po këtu, kemi 10 minus 6. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që nga 10 gjashtëkëndësha që kemi, duhet t'i largojmë 6 me ngjyrë të kuqe. Atëherë sa na mbesin? Kemi 4 gjashtëkëndësha me ngjyrë të kaltër. Besoj, rezultatet të keni plotësuar edhe në libra tuaja. Vazhdojmë në krahun e djathtë, fëmijë. Çfarë kemi këtu? Përsëri kemi 6 këndësha me ngjyrë të kuqe dhe me ngjyrë të kaltër, fëmijë. Tani, le të gjejmë sa kemi me ngjyrë të kuqe dhe sa me ngjyrë të kaltër dhe të gjejmë shumën e tyre. Shumën e gjejmë duke mbledhur 6 këndëshat me ngjyrë të kuqe dhe 6 këndëshat me ngjyrë të kaltër, fëmijë. 1, 2. Dhe kemi të shkruar numrin 2. E shetim me ngjyrë të kuqe, sepse na tregon numrin e 6 këndëshave me ngjyrë të kuqe. Kemi pastaj 6 këndëshat me ngjyrë të kaltër. Le t'i numrojmë bashk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pas kemi gjithsej 8 gjashtëkëndësha me ngjyrë të kaltër dhe kemi të shkruar këtu 8. Mbledhori i parë është 2, mbledhori i dytë është 8. Duhet të gjejmë shumën. Sa është shuma? E gjetët? Jam e sigurt që të gjithë tani e keni shkruar numrin 10. Në detyrën e radhës duhet të ndërrojmë vendet mbledhorëve. Çfarë ndodh shumës? Nëse mbledhorëve ndërrojmë vendet, mbledhori i parë del mbledhori i dytë, mbledhori i dytë del mbledhori i parë, çfarë do të ndodh shumës, fëmijë? I numrojmë tash, numrimin e fillojmë nga 6 këndëshat me ngjyrë të kaltër. Kemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemi gjithsej 6 këndësha me ngjyrë të kaltër. Në fakt kemi 8 6 këndësha me ngjyrë të kaltër. Dhe kemi 2 6 këndësha me ngjyrë të kuqe. Sa do të jetë shuma? E gjetët? Jam e sigur që po. Jam e sigur që të gjithë tani keni shkruar shumën 10. Poshtë kemi detyra me veprimin e zbritjes, fëmijë. Jeni gati t'i plotësojmë bashk? Le të gjejmë ndryshimin. 10 minus 8. Çfarë do të thotë? Do të thotë që 6 këndëshat me ngjyrë të kaltër duhet t'i heqim, t'i largojmë. Çfarë na mbetet? Na mbesin 2
gjashtëkëndësha me ngjyrë të kuqe fëmi. Ja kështu, dhe kemi fituar barazinë e sakt. Numri 10 është i zbritshmi, numri 8 është zbritësi, dhe numri 2 është ndryshimi. Dhe këtu kemi 10 minus 2 fëmi. Zbritësi tash është 2. Atëherë do të thotë që gjashtëkëndëshat me ngjyrë të kuqe duhet t'i largojmë. Kur i largojmë nga 10 gjashtëkëndësha, 2 gjashtëkëndësha me ngjyrë të kuqe, atëherë na mbesin 8 gjashtëkëndësha me ngjyrë të kaltër. Vazhdojmë fëmi. Tani do të plotësojmë faqe 97 në librin Matematika 1A. Jeni gati? Do të thotë do të kalojmë në faqen tjetër të librit. Përsëri kemi ushtrime me mbledhjen dhe zbritjen e numrave deri në 10. Çfarë kemi këtu fëmi? Sa të shishme duken. Akullore. Akulloret ju i doni shumë, apo jo? Sa akullore kemi? I numrojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemi gjithsej 10 akullore. Akullore me kornet. Te disa akullore, korneta është me ngjyrë kafe, te disa me ngjyrë të kuqe. A e gjejmë sa janë me ngjyrë kafe? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 fëmi. Dhe me ngjyrë të kuqe kemi 1, 2, 3. Tani në bazë të figurës, të akulloreve, do të ndërtojmë barazitë të sakta me veprimin e mbledhjes dhe zbritjes. Kemi 7 plus 3. 7 është mbledhori i parë, 3 është mbledhori i dytë. Sa është shuma? 7 plus 3 është numri i përgjithshëm i akulloreve, i cili është numri 10 fëmi, ju lumt. Po këtu, i kemi ndëruar vendin mbledhoreve. Fillimisht i kemi mbledhur akulloret me korneten me ngjyrë të kuqe, dhe pastaj akulloret me korneten me ngjyrë kafe. Mirë po sa janë gjithsej? E gjetët? Ju e dini, ju kujtohet që nëse ne mbledhorve ndërrojmë vendet, shuma nuk ndryshon. Këtu shuma 10 dhe këtu përsëri do të jetë shuma 10. Poshtë kemi veprime me veprimet e zbritjes fëmi, barazi me veprimin e zbritjes. Kemi 10 minus 3. Numri 3 na paraqet këto akullore me korneten me ngjyrë të kuqe. Nëse këto i heqim, i largojmë, na mbesin 7 akulloret me ngjyrë kafe. 10 minus 3 bëjnë 7. Këtu kemi 10 minus 7. 10 minus 7 do të thotë që duhet i largojmë akulloret me kornetën me ngjyrë kafe. Nga 10 akulloret i largojmë 7. Sa në mbesin? Në mbesin 3 akulloret me kornetën me ngjyrë të kuqe. E plotësuat në libra tuaja? Sigurisht që po. Vazhdojmë në krahun e djathtë. Përsëri kemi akullore dhe përsëri me kornetat me ngjyra të ndryshme. Sa kemi? Ai numrojmë? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemi gjithsej 10 akullore. 6 plus 4 do të thotë 6 akullore i kemi me kornetën me ngjyrë kafe, plus 3 akullore i kemi me kornetën me ngjyrë të kuqe. Sa kemi gjithsej? E gjetët? Jam e sigur që po, jam e sigur që të gjithashmë e keni shkruar shumën 10. 6 plus 4 bëjnë 10. Në krahun e djathtë u kemi ndëruar
Vendin bledhoreve. Çfarë ndodh? Shuma mbetet e njëjtë. Përsëri kemi 4 plus 6, përsëri kemi shumën 10 fëmijë. Ju lumt. Poshtë kemi balazim me veprimin e zbritjes. Pra, kur kemi veprim të zbritjes, ne duhet të gjejmë ndryshimin. Sa është ndryshimi këtu? 10 minus 4 do të thotë duhet të heqim akulloret me ngjyrën me kornetën me ngjyrë të kuqe. 10 minus 4 na mbesin akulloret me kornetën me ngjyrë kafe. Dhe kemi 6. 10 minus 4 bëjnë 6. Kemi pastaj zbritësi është 6. Nga 10 akulloret duhet të heqim 6 akulloret me kornetën me ngjyrë kafe fëmi. Sa bëjnë? E gjete që fa në mbetet? Sigurisht që po. Sigurisht të gjithë tani keni shkruar numrin 4. Sepse nëse i largojmë akulloret me kornetën me ngjyrë kafe, në mbesin 4 akulloret me kornetën me ngjyrë të kuqe. Vazhdojmë tani me ushtrimin e radhës fëmi. Kemi 4 rubrika. Në rubrikën e parë dhe rubrikën e dytë kemi veprimin e mbledhjes. Ndërsa, në rubrikën e tretë dhe rubrikën e katërt kemi veprimin e zbritjes. Jeni gati? Lapsi në dorë dhe të vëmendshëm për të marrë udhëzimet e mësueses. Tani kemi 7 plus 3. Sa bëjnë 7 plus 3? Sigurisht, ju mbledhjen e kryeni me gishtrin tuaj. Vendosni 7 gishtrin, i shtoni edhe 3. Sa gishtrin keni tani? E gjetët? Bëjnë 10. 7 plus 3 bëjnë 10. Kemi ushtrimin e radhës. 2 plus 6. Numri 2 duhet të shtojmë 6 që të fitojmë shumën. Sa është shuma fëmi? E gjetët? Mbledhjen pra mund të bëni me gishtrin, me numratore, me kapak, apo me çfarëdo mjeti tjetër. Mjafton që atë të bëni në mënyrë të sakt dhe të gjeni shumën që kërkohet. 2 plus 6 bëjnë 8 fëmijë. Dhe shkruajmë 8 në katrorin e zbrazët. Dhe këtu e kemi të plotësuar detyrën 1 plus 9 bëjnë 10. Rubriken me mbledhje, rubriken e dytë, do të punoni për detyrë shtëpije. Vazhdojmë të rubrika e tretë. Kemi veprim të zbritjes tani fëmi. Tani duhet të heqim, jo të shtojmë. 10 minus 8. I zbritshmi është 10. Zbritësi është 8, sa është ndryshimi? E gjetët? Vendosni 10 gishtrin, largoni 8 prej tyre, sa ju mbetën? Sigurisht ju mbetën 2 gishtrin, sepse 10 minus 8 bëjnë 2. Detyra radhës është 7 minus 4. 7 minus 4. E gjetët sa bëjnë? 7 minus 4 bëjnë 3 fëmi. Ju lumt. 9 minus 7. Përsëri vendosni 9 gishtrin tuaj të bukur, të vockël. Largoni 7 prej tyre. Heqim 7 prej tyre. I larguat? Sa ju mbetën? Ju mbetën 2 gishtrin. Ju lumt fëmi, edhe rubriken e 4 me detyrat me veprimin e zbritjes, do të punoni për detyrë shtëpije. Vazhdojmë me ushtrimin e radhës fëmi. Ushtrimi numër 3. Çfar kemi? Kemi të paracitur disa radhë. Për të arritur nga rrethi në rreth, duhet të kryjmë një veprim të mbledhjes ose të zbritjes.
Le të shohim se si do arrim tek numri 10. Fillojmë. 2 plus 3. Sa bëjnë fëmi? E gjetët? 2 plus 3 bëjnë 5. E plëcone edhe ju në libra tuaja. Vazhdojmë. 5 minus 1. 5 minus 1. Vendosni 5 gishtrin dhe largoni 1. Sa ju mbesin? Ju mbesin 4 gishtrin. Ju lumt fëmi, vazhdojmë tani 4 plus 3. Dhe duhet të shkruajmë në rrethin e zbrast shumën. Sa është shuma? 4 plus 3 bëjnë 7. Dhe shkruajmë 7. Vazhdojmë 7 minus 1. Dhe duhet të shkruajmë këtu ndryshimin. 7 minus 1, sa bëjmë fëmi? E gjetët? Jam e sigur që po. 7 minus 1 bëjnë 6. 6 plus 4 bëjnë 10 dhe kemi përfunduar me sukses detyrën tonë. Ju lumt fëmi. Vazhdojmë tani me ushtrimin e radhës. Njësojmë dhe plotësojmë. Çfarë kemi të paraqitur? Një insekt që ju e doni shumë. Në krahët e insektit, në trupin e insektit, kemi të paraqitura detyra. Detyra. Në krahun e majt, kemi të paraqitur shumën 10. Pastaj kemi të paraqitur mbledhorët e parë në detyra. Mungon çdo kund mbledhori i dytë. A gjejmë bashkë? Shuma është 10, mbledhori i parë është 10. Sa duhet të shtojmë numrit 10, ashtu që të fitojmë shumën 10? E gjetët? Jam e sigur që po. 10 plus 0 bëjnë 10. E keni plotësuar edhe në libra tuaja. Vazhdojmë detyrën e radhës. 9 plus sa bëjnë 10? 9 plus sa bëjnë 10? Këtë mësë mire fëmi dhe mësë lehti mund të gjejmë nëse e kthejmë në veprim të zbritjes fëmi. Si me ndoni? 10 minus 9 e gjejmë bledhorin e dytë. 10 minus 9 bëjnë 1, prandaj kemi gjetur barazin 9 plus 1 është e barabart me 10. Vazhdojmë 7 plus sa bëjnë 10? Sa duhet i shtojmë numrit 7, ashtu që të fitojmë shumën 10? E gjetët? Jam e sigur që po. 3. 7 plus 3 bëjnë 10. Kemi pastaj detyren 6 plus sa bëjnë 10. Sa duhet i shtojmë numrit 6, ashtu që të fitojmë shumën 10. Nëse kthejmë detyren në veprim të zbritjes, kemi 10 minus 6, 4, dhe kemi gjetur mbledhorin e dytë. Vazhdojmë fëmi. 5 plus sa bëjnë 10? 5 plus sa bëjnë 10? E gjetët? Jam e sigur që po. 5 plus 5 bëjnë 10. Dhe keni shkruar bukur dhe pastër edhe në libra tuaja. Kemi pastaj 4 plus sa bëjnë 10? 4 plus sa bëjnë 10? 4 plus 6 bëjnë 10? Vazhdojmë fëmi. Çfarë kemi këtu? Zbritësi është 3. I zbritshmi 8. Ndryshimi 5. Do të thotë, numra që mungojnë janë i zbritshmi. Le të fillojmë bashkë. Jeni gati? Sa do të jetë i zbritshmi nëse i zbresim 3, na mbesin 2? Ndryshimi është 2.
sadot jetë i zbritshmi. Nëse këtë e kthejmë në veprim të mbledhjes, më së lehti mund ta gjejmë sa do të jetë i zbritshmi. Si ta gjejmë? 2 plus 3 bëjnë 5. I zbritshmi pra është 5. E lexojmë edhe njëherë barazin. 5 minus 3 është 2. Vazhdojmë me detyrën e radhës. Sa do të jetë i zbritshmi? Nëse ne izbresim 3, dhe ndryshimi është 3. Përsëri këtë mund ta kthejmë në veprim të mbledhjes. 3 plus 3 bëjnë, sa bëjnë? 6 fëmijë, dhe kemi gjetur që izbritshmi është 6. Zbritësi 3, ndryshimi 3. Kemi pastaj, sa do tjeti izbritshmi fëmijë, nëse zbritësi është 3 dhe ndryshimi është 4. E gjetët? Përsëri nëse e kthejmë në veprim, të mbledhjes mund ta gjejmë më së lehti dhe më së miri. 4 plus 3 është, sa bëjmë? Është 7. 4 plus 3 bëjnë 7 fëmijë. Dhe kemi gjetur që i zbritshmi është numri 7. Le të gjejmë këtu. Sa do të jetë i zbritshmi nëse zbritësi është 3 dhe ndryshimi është 6? Hajde gjeni ju, pa ndihmën e mësueses. Përsëri mund ta ktheni në veprim të mbledhjes, ashtu që ta gjeni më lehtë. Sa do të jetë i zbritshmi? E gjetët? Le të provojmë bashkë. 6 plus 3 bëjnë 9. Prandaj i zbritshmi është 9. Lexojmë barazin. 9 minus 3 është 6. Sa do të jetë i zbritshmi nëse zbritësi është 3 dhe ndryshimi është 1? Cilit numër, nëse i heqim 3, na mbesi 1. Jam e sigur që e gjetët, që është numri 4. 4 minus 3, bëjnë 1. Dhe poshtë kemi, sa do t'jeti zbritshmi, nëse zbritësi është 3 dhe ndryshimi është 7. Këtë mund t'a lexojmë, cilit numër, nëse i zbresim numrin 3, fitojmë numrin 7. E gjetët? Sigurisht, është numri 10. 10 minus 3 bëjnë 7 fëmijë. Ju lumt! Tani fëmijë të dashur, këtu kemi i zbritshmi. Të zbritshmin. Të zbritshmin e kemi 9. Dikuna mungon zbritësi. Këtu e kemi të plotësuar. 9 minus 5 bëjnë 4. Mirë, po tash duhet të gjejmë zbritësin, sepse ndryshimin e kemi të dhënë në libër. A provojmë bashkë? Jeni gati? Lapsat i keni në duar? Sigurisht. 9 minus sa bëjnë 5? 9 minus sa bëjnë 5. Sa duhet të heqim numrit 9, ashtu që të fitojmë numrin 5. Atëherë kemi 9 minus 5 bëjnë 4 dhe kemi gjetur zbritësin. 9 minus sa bëjnë 3. E gjetët? Sigurisht po mundoheni që me gishtrin tuaj të kryeni veprimin e zbritjes. Nëse zbresim 9 minus 3, 9 gishtrin, i largojmë 3, do të gjejmë zbritësin që kërkohet. Dhe është numri 6. 9 minus 6 është e barabart me 3. I zbritshmi është numri 9
Zbritësi është 6 dhe ndryshimi është 3. Pastaj kemi detyren 9 minus sa bëjnë 0. Sa duhet t'i heqim numrit 9, ashtu që të fitojmë 0. E gjetët? Jam e sigur që po. Numrit 9, i heqim 9, fitojmë numrin 0, fëmi. Ja kështu, e keni plëcuar në libra tuaja? Sigurisht që po. Kemi ushtrimin tjetër, 9 minus sa bëjnë 2. Sa duhet të heqim numrit 9, ashtu që të fitojmë numrin 2. Nëse ne zbresim 9 minus 2, fitojmë 7. Zbritësi ynë është numri 7. 9 minus 7 bëjnë 2 fëmijë. Ju lumt. Dhe kemi detyrën e fundit. 9 minus sa bëjnë 6. I zbritëshmi është 9, zbritësi nuk e dim, ndërsa ndryshimi është numri 6. Sa do t'jetë zbritësi? E gjetët? Dhe mundohoni pak t'a gjeni. 9 minus sa bëjnë 6. Nëse ne zbresim 9 minus 6, gjejmë zbritësin 3. Zënës të dashur, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Deri në takimin ton të radhës, miru pafshim!